Albona, mrekullia e Alpeve shqiptare, sot i ngjan një fshati në ndërtim, në përpjekje të ruajtjes së autenticitetit dhe një shërbimi bashkëkohor. Unë kam jetuar 10 vjet e gjysë në Angli. Banorët, çdo qindark të fituar në emigracion, e investojnë për të krijuar rehatin e dur vizitorëve. Kullat e dikushme nuk po rikonstruktohen, kratyre ngrihen otele shumë katëshe me investime miliona euro. Na ndiqni të shtunën në histori shqiptare.